U çlirova. Mu hapën disa dyert që deri në ato momente ishin të mbyllura. Kështu e ka përjetuar Edlira Qefalia nga Tirana marrjen e nën shtetësisë kosovare. Ajo jeton prej 16 vitesh në Prishtinë, por pasaportën e Kosovës e ka marrë vetëm para 3 vitesh. Fillimisht i është dashur kohë për njohjen e dokumentave të martesës, procedura që i kishte kryer në Suedi. Ne jemi të zyrtarizuar martuar në Suedi, pra pati procedurat e veta burokratike dhe ajo pjesë. Më pas nisi përpjekjet për t'u pajisur me leje qëndrimi. Leje qëndrimi thoshte ose ti je martuar ose ti je me kontratë pune. Atëherë unë isha e martuar dhe zgjidha, por persona që shumë afër meje që kanë qenë martuar me njerëz të Shqipërisë që kanë ardhur këtu për punë, ju thuaj nuk e merr dot kontratën e punës pa leje qëndrimi, ndërkohë që nuk e merrin dot leje qëndrimin pa kontratë pune. Pra kishte një kleçk burokratike. Ndërsa vitet kalonin në pritje të dokumentave, vështërsitë me të cilat përballej prej mungesës së tyre ishin të shumta. Nëse unë për shembull do doja të kisha një vend administratën publike, fjala vjen, në një board, në një institucion publik, diçka, automatikisht unë do të duhej të isha në shtetas e Kosovës. Pra direkt vjen një blok shumë i madh para meje dhe nuk merreshin parasysh fare as kualifikimet, as përvojat e punës, as gjë tjetër, vetëm kjo të penalizonte me të parë. Pasi arriti të merrte pasaportën kosovare, për Edlirën u hap një tjetër problem. Ligji i pronësisë së Kosovës deri vonë nuk e ka lejuar pronësinë të shtetasit e huaj. Dhe kjo ishte shumë e dhimbshme për mua personalisht, sepse unë po punoj, po hedh dirësën time këtu, po paguaj taksa, po paguaj fond pensional, po paguaj trust, po paguaj gjitha dhe në fund nuk kam të drejtën të gëzoj shtëpinë time. Si shumë shqiptarë të tjerë që jetojnë në Kosovë, ajo pret që këto procedura të lehtësohen sa më shpejt.